Prej nënditësh karaburuni dhe zonat për rreth janë në pushtetin e zjarrit. Por orët e fundit duket se ka patur një përmirësim të situatës, pasi vatrat janë vendosur nën kontroll. Megjithatë, rreziku mbetet i lartë. Ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi tha se Holanda është shteti i parë që do të ndihmojë Shqipërinë me betejën për zjarret, ndërsa paralajmëroi të gjithë autorët e zjarreve se do të përballen me drejtësinë. Holanda është përgjigjur në mënyrë shumë bujare. Sot presim që të dërgojnë një skuadrilje për të bërë rikonjicionin e zonës, për të vendosur ku, si edhe me sa forca do të na mbështesin për zjarret këtu në Vlorë dhe në gjithë Shqipërinë. Kemi të bëjmë me zjarrvënie të qëllimshme. Të mos e quajnë spion lëk, po ta quajnë qytetari. Informacionin për të dyshuar, ata i dinë me emra, na kanë furnizuar emra. I kemi, janë ndaluar, arrestuar. Flakët duket se kanë zbutur edhe tensionet mes qeverisë dhe kryebashkiaku Dritan Leli. Ky i fundit tha se situata është problematike edhe në pyllin e Poros, por që po mbahet nën kontroll. Zjarrvënjet e qëllimshme janë ato që shkaktojnë situata nga më problematiket, dhe siç e shikoni, ne jemi këtu në bashkëpunim të gjithë forcave për të bërë më të mirën në territor. Zjarri i djeshëm në Pishporo ka qenë absolutisht i qëllimshëm, njëkohësisht në disa vatra zjarri të shpërndara në territor. Me koordinimin e punës dhe me kërkesën e ministrit Peleshit, ne jemi zhvendosur në zonën e Poros. Forcat e shumta të ushtrisë dhe zjarrfikse janë pozicionuar në pjesën mbi Gjirin e Gramës dhe në Dukat, që lidhet me parkun e Llogaras.